shpesh është e pamundur mi nda, njëra nga tjetra. Luftën për njerëzve të luftës, për shkak se Hashim Thaçi, Kadri Veseli, Recep Selimi kanë qenë celula kryesore, pra ata që e kanë bo, u çikën. Po tash mund të themi se këtë popull ka qenë luftë vërtet është. Edhe ata që kanë qenë me armë, derivu nga populli, se në fakt edhe këta tre jo, luftë kanë qenë, luftë kanë qenë gjithë populli, pra edhe ata që kanë qenë me armë, edhe ata që s'kanë qenë me armë, pra barabarsisht edhe kanë kontribuar. Zdi sa territorin ty ato thonë, nuk kam luftu dhe çka. Adi kështu kur duan ndaj arrogancë që të imponojnë. Tash se do njëherë më i rrezikuar ka qenë ai i cili ka qenë civil brenda luftës dhe s'ka pas as me çka të mbrohet. Ne historia jonë që është shumë e thjeshtë, pra pa Ibrahim Rugovën, pa UÇK-n që arriti me sensibilizu opinionin ndërkombëtar për problemin e Kosovës dhe pa ndërhyrjen e NATO-s, ne nuk do të ishim këtu ku jemi. Pra gjitha janë këtë ndërlidhura mes vete. Unë mendoj që barabarsisht me një ushtar të UÇK-s ka kontribut edhe ajo çfarë pra ka bo lidhe demokratike e Kosovës për me sensibilizu Ibrahim Rugova, kontributit se cilin e to kam përshtypjen që ku ka bu këta këta ushtarë të UÇK-s të komandant, pra disi i hiperbolizonin veprat e tyre të gjatë luftës, sidomos më një herë pas përfundimit të luftës. Ishte një lloj kompleksi për shkak se LDK-ja në një anë që thoshte që Kosovën e ka qliru NATO-ja, që ishte e vërtet, po edhe që ishte edhe vërtet që pa UÇK-n nuk do të hynte NATO-ja, e pastaj këta komandonta që fillun mi jo bëzër, edhe mi shti gazetar, mi pagu gazetar, dryshëm me shkru libra për ta, mi hiperbolizu veprat e tyre, aktet e tyre heroike. Atë shkru, apo të shkrujmë vetë. Dhe cilat libra, sot jenë akt akuza të tyre në tribunal. Pra, ne kemi me pa gjithet që faktikisht shumica atyre që farë do të thot në Hagë do t'jenë bazën citatet librave që jenë shkru pas lufte me financimin e vetë tyre komandantve që dëshirën mi hiperbolizu veprat të tyre nga kompleksi i asaj që ju thoshte populli, ju thoshte LDK-ja se që keni sliru ju, ka sliru NATO-ja Kosovën.